deklarata e përbashkët e subjekteve politike shqiptare është një dokument që ofron dhe bashkon subjektet politike shqiptare. Dhe nuk është, dhe kjo është qëllimi kryesor, dhe në qofë se keni lexuar me vëmendje, thot në këtë mandat dhe mandatet tjera qeverisës. Obligohemi për ato çështje të cilët janë të nëmruara në deklaratën e përbashkët. Ashtu si që dhe tryeza e subjekteve politike për cilën gjithë bashku ne duhet punojmë, subjektet politike, opinioni shqiptar që të funksionoj, është tryeza që bashkon dhe nuk ndanë. Dhe nuk besoj që një dokument i cili është ideuar për të bashkuar, do të duhet në ndaj.